recorded because he opened it. So, good evening, everybody. I'm very happy to be here with you. Me mbrëmje të gjithëve, jam shumë e lumtur të jem me ju. This is one of my favorite topics Kjo është një nga temat të mia të preferuara, because it actually changed my life too. sepse ky informacion më ndryshoi jetën. Because before I knew about this, even though I was a therapist, I would be Më përpara që se e mora vesh për këtë gjëra, edhe pse isha terapiste, I would complain a lot. I would get sad a lot and depressed. unë shpesh herë isha duke u ankua, shpesh herë u mërzitja, bëj një çik me depresion sikur. When I felt bad, I thought, oh, I just have to feel bad until bad goes away. Edhe unë kujtova që kur ndihem mërzitur, duhet të ndihem mërzitur derisa mërzitja ta largohet. And then I had to study this project to teach it to teachers. Por atëherë kisha për detyrë ta studioja këtë temë për të mësuar mësuesit. And so I learned more about it and I tried the ideas and they've really helped me. Edhe unë mësova shumë gjëra, provova vetë edhe vërtet funksionojnë. But first of all, we need to think about what are emotions. Pikse pare duhet të kuptojmë se çfarë janë emocionet. They're actually ways for us to connect with one another. Në fakt, këto janë mënyra se si të lidhem me njëri tjetrin. The Apostle Paul says, be happy with those who are happy and sad with those who are sad. Në Bibla, Shëmpari thotë që gëzohen me ata që gëzohen dhe qani me ata që qajnë. Because when someone engages with the same emotions as us, we feel close to them. Sepse në qoftë se ne lidhim me tjerin nëpërmjet emocioneve, ne ndihemi bashkë, në qoftë se ne kemi të njëjtin emocion si ai tjetri person, atëherë ne krijojmë një lidhje emocionale me atë. Emotions are also our natural responses to living in this world. Gjithashtu emocionet janë përgjigje natyrshme ndaj jetës sonë. Some things make us happy, some things make us really sad and angry. Donjëherë gjërat lumtura ndodhin, gëzuara, nganjëherë diçka trishtuar, jemi trishtuar. And we experience all kinds of emotions every day. Edhe çdo ditë ne përjetojmë shumë lloj emocionesh. Emotions are also information from our body to our brain. Emocionet gjithashtu janë sinjali informacioni nga trupi ynë për trurin. To help us respond well in any situation. Që ta kemi përgjigje të përshtatur në çdo situatë. Because when we have lost something, it's normal to feel sad. Sepse kur I kemi humbur diçka ose dikë, është normale që ta ndihemi trisht. Or if we're afraid, it's a sign to our body to run away. Edhe në qoftë se jemi friksuar, është normale që trupi ynë është gati për të larguar, për të vrapuar. So we have what we call negative and positive emotions. Pra, ne kemi pozitive dhe negative emocione. Negative doesn't mean they're bad. Emocion negative nuk do thotë që janë emocione të këqija. They are the ones that drain the energy out of us. Ata thjesht na shkarkojnë energjinë. So it's like taking our energy into a negative number. Sikur na çon energjinë tonë në minus. And positive emotions fill us up. Kurse emocionet pozitive na mbushin me energji. And when we have a good balance, that helps us to really flourish in life. Edhe na duhet një balancim të mirë, një ekuilibër të mirë në mënyrë që ta lulëzojmë në jetë. So emotions are not good or bad. Pra, emocionet nuk janë të mira apo të keqija.
They just happen. Thjesht ndodhin. Our body is made to experience emotion. Trupi ynë është krijuar në atë mënyrë që ne të përjetojmë emocione. But the special insight this emotional balance gives me, Pardon me. Emotional balance gives me a special insight. Por balancimi I emocioneve është një ide shumë e thellë, shumë e bukur. Because for the first time I learned I could choose an emotion. Se aty unë mesova për herë të parë që unë mund ta përdor emocionet të mia. So even though my body says, here, this is a sad situation, Edhe kur trupi im më thotë, kjo është një situatë shumë e trishtueshme, and I can feel sad because I have lost someone I love, dhe kur jam e trishtuar se kam humbur dikë që kam dashur. even in that sad time, I can still choose to be happy or to experience wonder or be grateful. Qa ke, mami? Me fani, I lutem fikni mikrofonet, unë nuk mund të përqendrohem. And that Please, really, Karen, say it again. so I learned that even when I'm feeling sad, I can still choose to experience other emotions. Pra, edhe kur edhe nëse ndihem e trishtuar, unë mund ta zgjedh ta ndihem më mirë. So I could feel sad because I've lost someone I love, Pra, mund ta ndihem e trishtuar kur e kam humbur njëri të shtrenjtë, but I don't just have to feel sad. I can feel other things too. por nuk ka nevojë që të përqendrohem vetëm tek trishtimi dhe mërzitje. Mund ta ndjej edhe emocionet e tjera bashkë me trishtimin. In that sadness, I can still be thankful. I can still laugh. I can still be full of wonder. Pra, mund të jem e trishtuar, por akoma mund ta ndjej edhe mirënjohjen, edhe ndjej dashuri. So emotions are not something to be shamed about. Edhe emocionet nuk janë diçka që ne duhet ta ndjejmë turp rreth atyre. They're just really normal. Janë normale, No, not good or bad. as mira as të keqia. But we can learn how to choose positive emotions that help us to feel better. Por ne mund ta mësojmë se si ta zgjedhim ndjenja pozitive në mënyrë që ndihem më mirë. So let's think about why emotional balance is so important. Le të mësojmë pse balancimi emocional është kaq I rëndësishëm. Because life is like the ocean, Sepse jeta është si një oqean, and we'll go up and down on the waves. edhe dallgat shkojnë lart e poshtë. If we have lots of negative emotion, Nëse kemi shumë emocione negative, it's like lots of weight in the boat. është sikur kemi një ngarkesë të madhe në barkën tonë, And your boat sinks in the water a bit. dhe kjo barka jon sikur një çik mbytet në ujë. And the water may come over the side. Dhe vjen uji nga gjitha anët. And it's not such a nice ride. Edhe kjo nuk është një gjë për të shijuar. But the positive emotions are like wind in the sails of the boat. Kurse emocionet pozitive janë si era në velat tona, And they help us to ride over the ups and downs. që na ndihmojnë të kalojmë nëpër këto dallga të lartë e poshtë. And to enjoy the ride more. Edhe kjo na ndihmon edhe madje ta shijojmë këtë udhëtim. So positive emotions help us to learn well. Pra, emocionet pozitive na ndihmojnë ta mësojmë më mirë. Children learn better in school when they are experiencing more positive emotions. Fëmijët në shkollë mësojnë më mirë kur janë mbushur me emocione pozitive.
because they open our brain and free it to learn. Sepse atëherë ata hapin mendjen për të besuar. But lots of negative emotions shut it down. Kurse emocionet pozitive e mbyll kanalet besimit. Because the pain is so big, we can't really think properly. Sepse ndjenjet janë aq të dhimbshme që nuk ka dëshirë për të menduar për diçka tjetër. So positive emotions help us to be resilient in life. Gjithashtu emocionet pozitive na ndihmojnë që ta jemi të fortë për të rritur veten, To recover from stress, ta marrim veten pas stresit, and to love others well, have healthier relationships. dhe të kemi dashuri për të tjerët në marrëdhënie të shëndetshme. So most people have a ratio of 2-to-1 positive to negative emotions. Pra, shumica prej nesh kemi proporcion 2:1 prej emocione pozitive dhe negative. And when I first heard that, I thought, sounds pretty good to me. Kur e pash të mësoj këtë për herë të parë, mendova, jo kaq keq. But we actually do better when we have at least 3-to-1 positive to negative emotions. Por lullëzimi vërtet ndodh vetëm kur ne kemi racion proporcion 3:1. And how we measure this is how much of an emotion do we feel in the day. Edhe si e masim këtë, duke marrë parasysh sa shumë emocione kemi ndjerë gjatë ditës. So I will talk today about 20 different emotions. Tani do përmend një listë emocionet e Vrasësh dorën dhe do qash. Do qash. kush është ne online prap. And for each one of those, you can think, how much of this did I feel today? Dhe pastaj duhet ta analizojmë se çfarë kam ndjer prej këtyre emocioneve sot. And you can work out on this website, positivityratio.com, what your balance is. It's a very Edhe në qoftë se shkoni te kjo adresa, so did you experience none, a little, or a lot of the emotion? they can go and measure it there. Yeah. Atje është matësi ku mund ta bëni këtë si një test, si e keni proporcion. But quite often we can tell at the end of the day whether we feel burdened or whether we feel great. It's good to measure, you said, yeah? A good measure, but we can often tell in ourselves, oh, I feel. Por zakonisht ne mund ta tregojmë vetë atë proporcionin, sepse ne kjo ndikon shumë se si ndihemi shumë mirë apo ndihemi mërzitur. So let's think about negative emotions and get them finished with. Le ta marrim pikë pari ato negative ta përfundojmë pastaj me pozitivet. So these are the 10 most common negative emotions. Pra, këto janë emocionet negative më të përhapur, më të njohur. And I will just talk a little bit about each one. Edhe do flasim pak për secilin prej tyre. But some of these negative emotions are really useful for us. Disa prej këtyre emocionet ashtu quhetur negative janë edhe janë mirë, janë të dobishme. Because it's part of the healing of loss and grief to be a while. Me falë, ne po regjistrojmë këtu edhe lutem të gjithë të kenë fikur mikrofona. And as I mentioned before, fear can be useful to protect you from danger.
Ja, përshëndet, për shembull, siç thash, frika për shembull është shumë e dobishme se mund na largojnë nga situata e rrezikshme. So we all know what anger is. Të gjithë dimë se çfarë është zemërimi. And that sense of want to fight back. One more time? And a sense of displeasure and hostility. We want to fight back. Po, kjo është një ndjenja kur jemi ndjeme armiqësinë, duam ta luftojmë me dikë, zihemi. And when someone's angry, it's helpful if a child is angry to help them calm down. Dhe në qoftë se dikush si për shembull fëmijë është i zemëruar, është mirë të ndihmojmë se si ta qetësohet. So listen to them, speak calmly to them, help them to feel safe. Duhet ta dëgjojmë çka ka për të thënë. Duhet ta flasim me ngadalë, me qetësi. Help them to find solutions for their problem. Edhe duhet ta kërkojmë, ndihmojmë ta kërkojmë zgjidhje për atë problem. And anger is what we call a secondary emotion. We usually feel another feeling first, and then we get angry. Zemërimi zakonisht është emocion dytësor, zakonisht ne ndjejmë diçka tjetër më përpara dhe pastaj vjen zemërimi. So ask about the situation and find out what the primary emotion is first. Andaj duhet ta pyesni se si ishte situata, edhe çfarë duhet zbuloni, çfarë emocion erdhi i pari dhe pastaj që u bë zemëruar. For example, we sometimes are angry because we are sad or afraid or frustrated. Nga një herë ne zemërohemi për shkak që u ndjem trishtuar ose acaruar ose friksuar. So it's important to understand the primary emotion and deal with that one. Pra shumë e rëndësishme të kuptojmë atë ndjenjen e parë, emocionin e parë pas që erdhi përpara zemërimit. So contempt is a really bad emotion for us, for our health. Përbuzja, kjo është një emocion vërtet negativ, është keq për shëndetin tonë. It's very bad for us to look down on others and think we are superior. Është shumë keq ta shikojmë nga lart ndaj tjetrit edhe kujtojmë që jemi superior. So look at others as special as you are. We are all equally human. Duhet mësojmë ta shikojmë të gjithë njerëz si njësoj me ne, edhe që janë njerëz krijesë të bukur, të mrekullueshëm, por siç jemi ne. So disgust is when things taste or smell or look horrible. Okay, neveria është kur shohim diçka shpifur. And that's there to protect us from eating and things that are going to be bad for us. Kjo është e dobishme nëse na largon nga gjëra helmuese. Or getting close to things that could have germs and things. Infection. Që ta mos afrohemi gjërave që mund të jenë me ndonjë viroze, bakteri, diçka keqe. Embarrassment is when something you've done wrong is shared publicly. Sikleti është një lloj ndjenje turpi kur diçka që keni bërë keq është treguar në publik. And this is a really painful emotion. Edhe kjo është një emocion shumë i dhimbshëm. I remember this happening to me when I was a school child, and I still feel hurt about it. Mbaj mend që kam patur një siklet kur isha vajzë në shkollë dhe akoma mbaj mend e ndjej këtë. So protect children from embarrassment. Pra, përpiquni ta mbroni fëmijët nga sikleti.
Talk about what they did well. Flisni më shumë për atë çfarë kanë bërë mirë, Help jo them to çfarë feel, kanë bërë keq. help them to feel special. Ndihmoni që ata të ndihen veten të veçantë. And help teenagers to understand how painful it is when they embarrass each other on social media. Edhe ndihmoni adoleshentëve të kuptojnë se sa dhimbshme, sa keq është kur fusin në siklet njëri tjetrin në rrjetet sociale. Some children and teenagers have been so embarrassed, they have committed suicide. Ka raste kur fëmijë, adoleshentët kanë ndier kaq keq në aq siklet që kanë bërë vetvrasje. So it can be very dangerous. Është një emocion shumë i rrezikshëm. We don't know how much that person is suffering already. Ne nuk e dimë se sa vuajtur është tashme ndonjë person. So be kind. Prandaj jini të dashur, jini të mirë. Fear is feeling something's going to happen that I can't handle very well. Frika është emocioni ndaj gjërave që ne ndjeme që nuk mund të përballojmë. And our fears are based on experiences that we've had in life. Edhe zakonisht janë bazuar në përvojat tona, në të kaluarën. And it doesn't help to tease someone and say, oh, you're stupid to be afraid of that. Edhe nuk ndihmon fare kur e ngacmoni tjetrin duke thënë po ti je budall fare pse e keni frikë për kësaj gjëje. Because the fear is not just in your mind. Sepse frika nuk është vetëm te mendja jote. When we experience intense fear, our whole body feels it. Kur ne ndjeme një frikë të fortë, gjithë trupi e ndjen atë. And your body says, run away. Edhe trupi yt thotë vrapo, largohu. Or freeze, don't move. Ose griu, mos lëviz. And the best you can do when someone is afraid is to love them and be there for them, care for them. Edhe më mirë që mund të bëni për dikë që është friksuar, rini pranë, ndihmoni, suportoni. Then we have frustration. Kemi dhe acarimin. I imagine every single one of you gets frustrated. Unë besoj që gjithë prej jush keni përjetuar këtë. When you have a plan and somebody interrupts it, Kur keni një plan edhe dikush vjen edhe ndërpret. when someone is critical of you and you're doing your best, Ose kur keni bërë më të mirën tuaj edhe dikush vjen dhe ju kritikon. and how can we manage frustration? Si ta menaxhojmë këtë acërim? It usually helps to take a deep breath and calm down so your brain can think of another idea. Ndihmon shumë kur e merrni frym thellë derisa të qetësoheni, edhe ju vjen ndonjë ide tjetër, Or ask someone to help you. ose kërkoni ndihmë. So I'm just giving you a few tiny ideas here. Kto ishin idet të vogla ndihmuese. So guilt is when we know we've done something wrong and we feel really bad about it. Faji është kur ndjeni pendim, trishtuar, përgjegjës për diçka që keni bërë keq. And actually, whenever we have broken a relationship in some way, Zakonisht kur kemi kemi prishur marrëdhënie me dikë, it's really important to mend that relationship the same day. është shumë e rëndësishme që ta rregullojmë këtë marrëdhënie të prishur të njëjtën ditë. Or at least Brenda ditë. reach out and show you care and you want to mend things sometime. Ose të paktën tregoni atë palin tjetër të lënduar që ju jeni gati, ju doni, dëshironi ta rregulloni marrëdhëniet me atë.
Because we're currently learning that if you go to sleep at night with a broken relationship in your life, Psychologists are discovering this. researchers are discovering Studiues, psikologë tani e kanë zbuluar se në qoftë se ne kalojmë natën pas një marrëdhënie të thyer, të prishur, that brokenness goes deeper into your brain when you sleep and causes anxiety and depression. Kjo gjitha kjo faje ose diçka që keni bërë, ju shkon brenda thellë në trup, edhe pastaj krijon anksin dhe depresionin. So it's important to try and mend relationships so that children or teenagers or whoever doesn't have that hurt going into their brain. Edhe prandaj mësoni si të rregulloni marrëdhëniet me njëri tjetrin në mënyrë që fëmijët e adoleshentët ta mos kenë këtë lëndim të thellë brenda trurit që të mos bëhen me ankth dhe depresion. And we have sadness, Pastaj kemi trishtimin. feeling of loss or helplessness, Kjo është ndjenja e humbjes ose vetmisë, or feeling padihmës, që jemi padihmë, alone or misunderstood. po I vetëm, I keq kuptuar. And when children especially are sad, they need to experience comfort. Kur fëmijët janë të trishtuar, ata kanë nevojë ta përjetojnë ngushëllim. Someone to come with them, to care for them, to show them some love. Që dikush ta vi, ta përqëfoj, ta tregoj dashuri. Because we now know through research that when we comfort those who are sad, Tani nëpërmjet studimeve ne kemi zbuluar që kur ne ngushëllojmë të tjerët, it teaches the brain empathy and compassion for others. teaches to the person who receives comfort. Yeah, it helps their brain, particularly young children. The comfort helps their brain. definitely. Kur ne tregojmë ngushëllim, kur ne ngushëllojmë fëmijën për shembull, atëherë fëmia kur që ka marrë ngushëllimin, ai aty truri I tij zhvillon empatinë. Ai pastaj do jetë I aftë për ngushëlluar të tjerët. And that's especially in the first 3 years of life. Dhe kjo është sidomos në 3 vitet e parë të jetës. So when we comfort babies and little children when they cry, we teach their brains to calm down on their own. Edhe kur ne marrim në krah, ngushëllojmë bebit që qajnë, ne I mësojmë se si ta qetësohen vetë. And we strengthen the compassion in their brain for others. Dhe forcojmë dëmshuri për të tjerët në trurit e tyre. And if children do not get comforted for their sadness in the first 3 years, Dhe në qoftë se nuk e marrin brenda 3 vitet e para të jetës këtë ngushëllim, the brain rewires itself when the child is about 3. atëherë kur fëmia bëhet 3 vjeç, atëherë truri riformohet, si mund të them, bën lizje ndryshe. And the brain scans show that where there should be centers of empathy, there is just a black hole. Edhe atëherë në qoftë se marrim një grafi truri, atëherë shohim që në qendra, në ato pika ku duhet të jetë empatia, aty janë thjesht vrimat e zeza. It's quite frightening to see. Është shumë e frikshme të shohim këtë. But we didn't know that until now when we can see the effect on children's brains through the scan. Edhe ne nuk e dim këtë, por tani e dim se pse kemi parë efektin. So for many years we said, little boys, don't cry, be strong.
Për shumë vite kemi thënë çunave sidomos, mos shajti e çun, because we wanted them to be strong soldiers and heroes. sepse dëshiruam që ata të bëhen ushtar, heronj, But they need to learn compassion for others, or they can become violent and aggressive adults. por ata duhet ta mësojnë se si ta ngushëllojnë sepse ndryshe do të rriten, do të bëhen njerëz të dhunshëm. It's more important than we thought to comfort crying children. Pra është më e rëndësishme se që menduam kjo gjë të ngushëllosh bebet. And then there's shame, and people who are shamed again need to be encouraged. Turpi, prap një ndjenjë negative, dhe aty njerëz kanë nevojë për inkurajim. They need to feel that they are special. Ata duhet të ndjenë që janë të veçantë. So lift people up, lift children up, and tell them something amazing you have seen in them. Edhe duhet tregoni për diçka të mrekullueshme që keni parë në ato. And then there's stress. Pastaj kemi stresin, And we all know stress, të gjithë dimë që është stres, and we all have our different ways of dealing with that too. edhe të gjithë kemi mënyrat e ndryshme se si të përballojmë me stresin. But the good news is there are also many positive emotions. Por lajmi i mirë që ka edhe shumë emocione pozitive. And we're going to look at the 10 most common positive ones. Edhe do të shohim tani 10 emocionet më të përhapur pozitive. And here they are, you can read them out. Dhe ja ku janë, mund të shikoni. Pra zbavitje, mirënjohja, frymëzimi, gëzimi, qetësia, shpresa, interesi, ndjenja e vlerësimit, habia, mahnitja dhe dashuria. So let's have a look at the good ones. Le ta marrim një nga një tani. Well, one of them is laughter, Një prej tyre është qeshja, zbavitje. just having fun, a good giggle. Kur kaloni kohët e mira duke qeshur. So it's laughing at something unusual, a funny animal, a funny video. Kur shikoni ndonjë qeshni me ndonjë video qesharak ose ndonjë foto e qesharake ndonjë kafshës për shembull. And it's really important to put laughter into your classroom, into your family, and your relationships. Është shumë e rëndësishme të keni qeshje në familje, në klasë, në kolektiv. Ama qeshje për gjëra mirë, jo të qeshësh bashkë me njerëz, jo për njerëz, ndaj njerëz, duke përqeshur. When children laugh, they learn better. Kur fëmijët qeshin, ata besojnë më mirë. So that some teachers who know this make sure their class laughs before they teach them anything. Edhe është zbuluar kur klasi qesh, atëherë mësuesit mund të mësojnë çdo gjë. So make a list of funny things you can do in the classroom to help change the atmosphere. Edhe bëni një listë gjërave qesharake, diçka që mund ta bëni gjatë mësimit në mënyrë që ta bëni fëmijët të qeshin. In my home, when our children were here, we would share the funniest thing that happened every day. Unë me fëmijët e mi patëm këtë si traditë që ne do ta ne ndanim me njëri tjetrin gjën me qesharake që ka ndodhur atë ditë, për shembull. Another positive emotion is awe and wonder. Tjetër ndjenjë është mahnitje. That's looking at something in nature and going, wow, that's incredible. Edhe kur shikojmë diçka në natyrë dhe thua, "Ua, sa bukur."
So help children to experience nature and explore it. Ndihmoni fëmijëve ta vërejnë natyrën, bukurinë e natyrës, ta eksplorojnë atë. Help them to slow down and really look at how a snail moves or a flower. Edhe ju duhet ngadalsohuni vërtet si një kërmill ose si hapet një lule ngadal. Ask them to look at something like a tree or an animal and discover something they have never seen before. Kërkoni fëmijëve që ata të shikojnë një pemë ose ndonjë gjë tjetër në natyrë edhe që ta zbulojnë diçka që nuk e kanë vëre më përpara. If you have small children, have a basket in your classroom of nature objects for them to look at. Nëse keni fëmijë të vegjël, është mirë të keni në një shport për shembull, në një kuti pjesa të vogël të natyrës si boqe e tjera. Or bring things into the classroom for them to explore. Ju mund ta sillni edhe këto objekte natyrës në klasë që fëmijët ta eksplorojnë. Thankfulness is a really good positive emotion. Mirënjohja është një ndjenjë mrekullueshme. The brain cannot feel anxious and grateful at the same time. Është interesant, fakt interesant që truri nuk mund ta ndjen anksin dhe mirënjohjen në të njëjtin kohë. So if you're feeling anxious and worried, stop. Pra, në qoftë se ndjeni anks, ndjeni jeni të stresuar për diçka, jeni That's okay. worried. So then just think of 10 things you're thankful for. Pra, mendoni për 10 gjëra që jeni falendrues. And you will start to feel better. Edhe do ndiheni më mirë. Në shqetësimin, nëse jeni shqetësuar, pra. Kjo do ta eliminoj shqetësimin. Sorry. That's okay. Ask the children to write down the alphabet and write one thing they're thankful for each letter. Një detyrë interesante është kërkoni fëmijëve të shkruajnë alfabetin edhe kështu në kolon. Edhe pastaj në shtyllë, edhe pastaj që për të shkruaj për çdo shkronjë të alfabetit një gjë për cilën janë të mirënjohës, janë falendërues. Or have a board in the classroom where children can write what they're thankful for today. Ose caktoni një vend tek drasa ku fëmijët mund ta vinë dhe ta shkruajnë gjëra për cilët janë falendërues. Or at the end of the day, to name one thing they're thankful for in the day they've just had. Ose në fund të ditës kërkoni secili ta thotë një gjë për cilën është falendërues. Hope is really important. Shpresa është vërtet shumë e rëndësishme. Children need to know that there is hope in their life. Fëmijët duhet të dinë që ka një shpresë në jetë. They can feel optimistic that they can get better, they can learn this. Ata duhet të jenë optimistë, të dinë që ata mund ta mësojnë më mirë, ata mund të bëhen më mirë. It's important for them always to have something to look forward to. Edhe është gjithmonë e rëndësishme që ta kenë diçka për të pritur në të ardhmen. So what can the children in your classroom look forward to at the end of the day or at the end of the week? Ask children? Yeah. Or plan something that they can look forward to in the class. Small. Pra, krijoni ndonjë gjë, planifikoni diçka që fëmijët mund ta presin me gëzim, ta presin, mirëpresin diçka në fund të ditës apo diçka në fund të javës. So have something fun to look forward to or a little celebration, just something really tiny.
Mund të jetë diçka gjë vogël, një festim të vogël, diçka pozitive. Because when we have something to look forward to, it helps us when things are difficult. Sepse kur kemi diçka pozitiv që po presim, atëherë kjo na ndihmon ta kalojmë vështirësitë. And then there is inspiration. Pastaj kemi frymëzimin. What inspires you? Çfarë frymëzon ju? Who inspires you? Ose kush frymëzon ju? It's really good for children to have heroes and role models that inspire them. Është shumë mirë për fëmijët të kenë heronjt ose model roli, domethënë diçka shembull, njerëz shembull për ata. Maybe as a tennis player or a musician or an actor. Mund të jetë një sportist ose një aktor. Or someone who's really kind. Ose një njeri që është vërtet shumë I mirë, shumë I dashur. Someone in their life that they say, I want to be like them. Duhet të jetë një person që ata thonë, unë dua të bëhem si ai ose ajo. I want to work harder at playing the piano so I can be a great musician. Unë dua të mësoj të bie pianos po si ky person për shembull. So help children find someone or something that inspires them. Ndihmoni fëmijëve që ta gjejnë një person të cilën ata shohin si shembull. Something else that helps us with our emotions is having a really good hobby. Një tjetër gjë që na ndihmon ne të menaxhojmë emocionet është interesi. Because Është si hobi. what we need is something that takes all of our attention so we forget the other stuff in our life. Pra, hobi duhet të jetë diçka që kur ne bëjmë, ne përqendrohemi aq shumë te kjo gjë që harrojmë gjitha gjërat e tjera, duke kënaqur me atë që po bëjmë. So what are your favorite hobbies and how can you enjoy them? Cili është hobi juaj e preferuar? Si e shijoni atë? What are the positive feelings you have when you do your hobby? Çfarë emocione pozitive përjetoni kur merreni me hobin tuaj? How does it bring you joy? Pse ju sjell gëzim kjo në jetën tuaj? So children need to all find a hobby that they love. Të gjithë fëmijët duhet të gjejnë një hobi për diçka që kanë qejf ta bëjnë. And at school, we can give them different opportunities to experience different hobbies. Edhe në shkollë si mësues ne mund të japim mundësi të ndryshme për të zbuluar hobi të ndryshme. You want something that they have to focus on so much, it pushes out all the negative feelings and thoughts. Duhet të jetë diçka që tërheq gjithë vëmendjen e tyre në mënyrë që ata harrojnë për gjitha emocione negative, gjithçka të keq që ka ndodhur në jetën e tyre. It can be a game, a puzzle, something creative, a sport. Mund të jetë një lojë, një puzzle, një diçka lojëra sporti. And you can tell them just go and do some of your hobby for a while and take some time out to feel better. Edhe kur fëmijët janë mërzitur, ne mund të themi shko, merru një çik me hobin tënd, merru një çik kohën. Another good feeling that we have is obviously joy. Një tjetër ndjenjë shumë pozitive patjetër është gëzimi. And we feel happy, but it's not necessarily funny, we just feel joy. Gëzimi nuk është diçka që s'bën që ne jemi duke qeshur, por gëzimi thjesht që ndihemi mirë, jemi lumtur. I want you to think right now of the happiest moment in the last week. You're gonna share? No. They just get them to think. You want them to think. Mendoni pak për
një gjë shumë gëzuar që ka ndodhur juve gjatë javës kaluar. It's good to remember those times. Është mirë ta kujtojmë, ta ruajmë në kujtesën tonë këto momente pozitive gëzuara. Ask the children or your students to recall their happiest moment in the week. Kërkoni që nxënësit tuaj gjithashtu ta kalojnë kohë duke kujtuar gjërat pozitive gëzuara javës. You can perhaps use it as a writing activity, Ju mund të përdorni këtë si aktivitet për të shkruar, or you can get your students to tell each other the happiest moment in their week. ose mund të ndani në çift që ata ta tregojnë njëri tjetrin. And teach them to say whatever the other person says, Edhe mësoni atyre që çfarë thot partneri, hey, that was amazing. I'm so glad that you had that experience. që ata ta shprehin përgjigjen ndaj këtyre përjetimi gëzuar e përshkruar, ta përgjigjen me wow, kjo është shumë bukur, jam shumë gëzuar për ty. Because when we share a joy, that joy becomes doubled when the other person shares it well. Edhe sepse kur ne ndajmë me tjetrin ndonjë gëzim, ai dufishohet, kjo ndjenja pozitive dufishohet nëse tjetri e përgjigj në mënyrë të përshtatshme, në mënyrë pozitive. Another good feeling is that I have a sense of purpose. I am valuable. Një tjetër është sensi i shëndetshëm i vlerës dhe qëllimit. It's not an empty kind of pride. Kjo nuk është një krenari kot. It's just a knowledge that what I do is valued by others. Por është ndjenjë se ajo çfarë unë bëj është vlerësuar nga të tjerët. Ka vlerë puna ime. And it's so important when we tell our children and students, when you did that, that was really special for me. Edhe shumë e rëndësishme kur të themi të tjerëve, sidomos fëmijëve, që kur ti e bëre filan gjë, kjo ishte shumë e veçantë për mua. It's good for you and for your students at the end of the day Është mirë për ju dhe për nxënësit tuaj që në fund të ditës to think, what went well? ta bëni pyetje, çfarë shkoi mirë? And list 3 things that went well today. Edhe listoni 3 gjëra që kanë ndodhur mirë. Because at the end of the day, it's so easy for children to remember just their failures. Sepse është shumë e lehtë për fëmijët në fund të ditës ta mbajnë mend vetëm gjëra negative, dështimet. And to go home from school discouraged. Edhe ta largojnë nga shkolla të dekurajuar. Or go to bed and think of all the terrible things that happened. Ose shkojnë të flenë në gjumë edhe duke kujtuar gjitha gjërat e tmerrshme që kanë ndodhur gjatë ditës. And we can do that as well. We often do the same. Edhe ne mund të kemi të njëjtin zakon. And it might be that 90% of your day you did really well. Edhe ka mundësi që 90% gjatë ditës e keni bërë shumë mirë. Maybe even 99%. Madje 99%. But you remember the one thing that went wrong. Por ju përqendrohemi tek atë një gjë që nuk shkoi mirë. And you say, oh, that day was terrible. Edhe mendoni, oh, kjo ditë është e tmerrshme. And then you go to bed feeling sad and useless. Edhe pastaj para gjumit ndiheni të trishtuar dhe si njeriu kot. So write down 3 things that went well. Po shkruani 3 gjëra pozitive, 3 gjëra që shkoi mirë, që keni bërë mirë atë ditë. And be glad of them. Dhe gëzoni, përqendroheni tek ato. I work with families that are often very troubled.
Unë punoj me familjet që zakonisht kanë shumë probleme. And sometimes a mother will say to me, I am just such a useless mother. Edhe shpesh herë nënat thonë, jam nëna e tmerrshme. There is a book this thick of how bad I am as a mother. Edhe kam lexuar një libër të trash dhe mora vesh atje sa në keqe që jam. So I say, well, at the end of the day, think of 3 things you did well. Edhe atëherë them unë, çdo mbrëmje kujto 3 gjëra, gjeje 3 gjëra çka ke bërë mirë atë ditë. I never do 3 things well. Unë kur nuk e bëj as 3 gjëra të mira. So tell me, at the end of the day, Po më thuaj në fund të ditës. are your children still alive? A janë fëmijët të tua akoma gjallë? Yes? Po, That's amazing. është mrekullueshme. I've been a mother. I know how hard that is some days. Unë kam qenë nënë edhe unë e di sa vështirë është. Did you feed them today? A ke ushqyer ata sot? Yes. Po, Well, that's amazing. That's difficult too. është mrekullueshme. And where are they now? Are they asleep in bed? Dhe ku janë ata tani? A janë në krevatet e tyre? Well, that's another great achievement. Dhe kjo është prap tjetër arritje e madhe. At the end of the day, they're alive, they were fed, and they're now in bed asleep. Dhe pra, fëmijët janë gjallë, janë ushqyer dhe madje po flen gjumë. That's amazing. Është mrekullueshme. Then there's serenity, feeling peaceful. Qetësia, ndjenje paqes. And actually, it's good if classrooms can have a little peaceful corner for children these days. Në klaset moderne tani kanë një kënd e qetë. I've helped some schools make peaceful corners in the school where children can go and be quiet for a little while. Ca shkolla krijojnë këto kënde të qeta që nxënësit mund të shkojnë atje edhe ta rinë një çik në qetësi. Because some children can be very overwhelmed by lots of stimulation. Sepse disa fëmijët nganjëherë ndihen tepër sikur mbytur nga emocionet e ndryshme. And it's exhausting for them. Ose senset e ndryshme, kjo është shumë raskapitëse. And they can't learn. Sidomos për shembull për fëmijët autik. And so they need a place so they can just go and be quiet sometimes. Edhe ata kanë nevojë për të shkuar në një vend që ta qetësohen, të ndjen qetësi. When I was a young mum with 3 children, I learned a secret that helped to calm me down. Kur unë isha e re, akoma nëna me 3 fëmijë të vegjël, unë zbulova një sekret që më ndihmonte që të qetësohem. Because one very stressful day, I walked out into the garden. Një ditë që ishte shumë e stresuesme, unë thjesht dola për jashtë në obor, në kopsht. And I found the children's pot of bubbles that you blow. Dhe aty unë e pash e gjeta në tokë, ishte kalamajt kishin harruar këto fluska. I now know that is a very calming way to breathe. Dhe unë fillova ta fry fluskat edhe zbulova që ky është një aktivitet shumë qetësues. If you can give children bubbles to blow, or if you blow them yourself, it will help you to calm down. Pra, si për fëmijët, po ashtu për të rriturit, kjo është një gjë që ndihmon të qetësohen. And sometimes when I'm stressed and I don't have bubbles, I still breathe the same way. Edhe nganjëherë kur jam e stresuar dhe nuk e kam këtë solucion fluskave, atëherë unë thjesht marr frymë në të njëjtën mënyrë. You can do it right where you are right now. Ju mund të provoni që tani. Try it. Take a deep breath. Merrni frymë thellë. And then blow out the bubbles. Dhe pastaj lëshoni frymën. And then watch them
float away. Imagjinoni se shikoni fluskat duke fluturu. And if I do that 3 times, I am much calmer. Edhe kur kam bërë këtë 3 herë, ndihem shumë herë më mirë. Më See qetë. what calms you down, what calms the children or your students down. Po, gjeni çfarë ju qetëson ju, çfarë qetëson fëmijën. So that you can help a stressed child to feel peaceful again. Në mënyrë që mund të ndihmoni që një fëmijë për shembull stresuar ta qetësohet me kollaj. Like smelling lavender and oranges or having their Për hands. shembull, nuhatja e aromave të ndryshme si nuhatja e agrumeve, e livandës, Or watching fish swim or listening to quiet music. ose duke parë peshq në akvarium, ose duke dëgjuar muzikë qetësuese. And take a time for a quiet moment for yourself every day, even if it's just 5 minutes. Çdo ditë duhet të kushtoni të paktën 5 minuta, qoftë 5 minuta kohë për veten e qetësi. So love is experiencing all these other wonderful, positive emotions in a caring relationship. Pra, dashuria. Dashuria është përzierje shumë e emocioneve të tjera pozitive në marrëdhënia të mira, me përkujdesje. What helps you to feel loved? Çfarë ju bën ju të dijeni që ju duan? Maybe it's kind words or being helped by somebody. Ndoshta janë fjalët pozitive ose ndihma praktike. Maybe you like a thoughtful, tiny gift. Ndoshta ju pëlqen ndonjë dhuratë e vogël të mirë menduar. My husband gives me a little chocolate at the end of the day. We share it and that feels special. Buri im në fund të ditës gjithmonë më dhuron një çokoladë e vogël dhe ne ndajmë për ne dyshë dhe është diçka veçantë për ne. Maybe you like someone to spend time with you or give you a hug. Ose ju pëlqen të kalojnë një kohë me dikë ose ta merrni për përqafim. We now know that doing something kind for someone else Tani kemi zbuluar që kur bëjmë ndonjë vepër plot mirësi, dashmërsi, dashmëri ndaj të tjerët, is, in many cases of depression, në shumë rastet e depresionit, is better than medicine and counseling. Kjo është më mirë se sa ilaçet dhe madje seanset e psikologut. It's when a person who is depressed does good to others. Just does kind things for others. It can help them. Pra, kur personi që ndjen të depresion, kur ai përpiqet ta bëjë gjëra të mira, të dashura të njerëzve të tjerë, kjo e shëron. So encourage the children in your classrooms to do kind things for each other. Pra, inkurajoni fëmijët në klasat tuaja që ata ta bëjnë gjëra të mira ndaj njëri tjetrit, ndaj njerëzve të tjerë. I was in a school where the teacher has a big jar on her desk. Isha në një herë në një shkollë dhe aty mesuese kishte një kavanoze madhe në tavolinën e saj. And a big basket of buttons. Dhe një shport e madhe me kopsa. And every time one of the children in the class experiences someone being kind to them, edhe çdo herë kur një nxënës ta përjetoj një vepër plot mirësi dashamirës ndaj tij ose saj, they put a button into the jar. Ai ose ajo shkonte merrte një kopsë dhe vendoste tek kavanoza. And when that jar is full, dhe kur kavanoza është mbushur plot, the teacher plans a special treat. Atëherë mesuesja bën diçka e veçantë për gjithë klasën.
And she says just this simple thing has changed the atmosphere in the classroom. Edhe kjo që vogël kjo bëri mrekulli, ndryshoi atmosferën në klasë. And you can help the students to think of creative ways they could do kind things for each other. Ndihmoni fëmijëve të gjejnë mënyrë kreative se si ta bëjnë ndonjë gjë të këndshëm ndaj njëri tjetrit, ndaj njerëzve. It's one of the most important character strengths and things we can encourage children to do, to develop. Kindness is the most important thing to encourage them to develop. Pra, mirësia, kjo është një gjë më e rëndësishme që duhet të inkurajojmë, të zhvillojmë në fëmijët. Because it's so good for their well-being. Sepse është aq e rëndësishme për mirëqenien e tyre. And it also is good for the well-being of everybody else around them. It helps them to others. Edhe kjo është mirë gjithashtu edhe për të gjithë njerëz të tjerë rreth tyre. So make a list of all the many ways that people can be kind and do them as often as they can. Edhe bëni një listë me gjërat e këndshme që mund ta bëjmë njëri tjetrit edhe vini në praktikë. Because kindness gives other people positive emotions as well as us. Sepse mirësia krijon emocione pozitive tek njerëz të tjerë edhe gjithashtu tek ne që e bëjmë. So these are the 10 positive emotions that are important for us to experience. Pra, këto ishin 10 emocione pozitive që janë të rëndësishme që të përjetojmë. And at the end of the day, when I'm coming home from work, I think, how am I feeling right now? Edhe në fund të ditës kur kthehem në shtëpi nga puna, unë mendoj, si ndihem sot? Quite stressed, A jam e stresuar? maybe a bit frustrated today. Ndoshta një çik acaruar sot? So on the bus, on the way home, I rebalance my emotions. Edhe kështu që në autobus, rrugës për në shtëpi, unë mendoj dhe ribalancoj emocionet e mia. Perhaps I look at my phone and find a funny picture. Si për shembull, marr telefonin, celularin edhe gjej ndonjë foto qesharake. I have a big folder on there somewhere. Un kam madje një dosje që e mbaj këto gjëra që të mund ta rishikoj një galeri. So I smile at them. Edhe un rishikoj ato edhe qesh me ato. And then I try to say thank you for 10 things that are a bit unusual in some way. Pastaj un gjej 10 gjëra për cilët jam falenderuese. Maybe 10 things in my kitchen or 10 things I can see out the window. Për shembull, në mënyrë kështu kreative, për shembull 10 gjëra për cilat falenderoj që janë në kuzhinën time, ose 10 gjëra që po shoh nga dritarja e autobusit. And then I get off my bus one stop earlier. Dhe pastaj unë dal, zbres nga autobusi një stacion më përpara. Because when I get off there, my walk home is much quieter and prettier. Dhe pas këtyre aktivitetet që kam bërë tashme në autobus, ja ecja ime, shëtitja deri në shtëpi është më këndshme, më shijueshme. And I can look in the gardens for something that fills me with wonder. Edhe kur duke kaluar kopshtet e njerëzve të tjerë, unë shikoj për gjëra të mahnitem të qa shikoj ca lule të bukura. And by choosing to think about these things, my stress level lowers and I feel much better by the time I get home. Edhe duke përqendruar tek gjërat pozitive, niveli im I stresit ulet dhe ulet, edhe ndihem më mirë. You can even make yourself a little basket or box where you put things in to help you experience these emotions.
ju madje mund të krijoni, merrni një shport ku vendosni gjëra, the nature things in the basket, yeah? They put things in like their favorite drink, a funny book, a hobby, some hand cream, some bubbles. Mund të krijoni një shport në cilën vendosni gjëra që ju pëlqejnë, gjëra pozitive që ju bën dijen mirë, si për shembull ndonjë libër që ju bën të qeshin, një krem për duart, atë solucioni fluskave. Yeah. So then when you're tired and fed up, you can pick up the basket and choose something to do. Edhe kur edhe ndonjë hobi mund të jetë tuaj atje, edhe kur jeni të stresuar, jeni mërzitur me gjithçka, atëherë merrni atë kuti edhe merreni me diçka që ju sjell kënaqësi. There's no question that life on this earth has got a lot of challenges. Patjetër, kjo jetë është plot sfidë. But there's also a lot of beautiful things, good Po things. gjithashtu ne përjetojmë edhe gjëra të bukura. And we can choose what we focus on. Edhe ne mund ta zgjedhim se ku do ta përqendrohemi. Because if we only focus on the dark things, all we will see are dark things. Sepse nëse ne përqendrohemi vetëm tek gjërat e errta, të mërzitshme, atëherë aty do shkojë syri, do mendojmë vetëm për ato. And we may forget that that dark place is just in the very middle of this picture, at the bottom. Edhe ne pastaj po ne mund të shohim gjithë pamjen e plotë dhe të shohim që ajo vendi i errët është vetëm një pjesë e vogël e pamjes. And we can keep looking at that dark space, or we can look at all the wonderful things that are also around us. Edhe është zgjedhja jonë, ku do përqendrohemi, tek ai vendi i vogël i errët, apo ta shijojmë bukurinë e ngjyrave të tjera. And we can help to rebalance by focusing on these good and beautiful things. Kështu është edhe në jetën tonë. Pra, ne mund të përqendrohemi tek emocione negative ose kërkojmë edhe emocione pozitive edhe përqendrohemi më shumë tek ato. So we can choose to laugh, to be filled with wonder, and have these lovely experiences even when life is challenging. Edhe ne mund ta gjejmë diçka për të qeshur, ne mund ta gjejmë diçka për të mahnitur, për të falendëruar, madje kur jemi kemi jetë sfiduese. It's our choice. Është zgjedhja jonë personale. What will you choose? Çfarë do zgjedhni ju? And what will you help the people in your family and the students in your classes and the children to choose? Edhe çfarë do ndihmoni të tjerëve në familjen, në klasën tuaj, në kolegët tuaj të zgjedhin ata. Because you can take some of these simple ideas into the classroom and help to transform children's lives. Ju mund të sjellni këto ide të thjeshta në klasat tuaj edhe mund të transformoni jetët e fëmijëve. I know that for me, it has transformed my life. I'm a different person now. Kjo ka transformuar, ka ndryshuar shumë jetën time, nuk është siç ka qenë më përpara. And I'm much more positive and joyful and nicer to be around. Edhe tani unë jam më gëzuar, më pozitive dhe më këndshme se që kam qenë. And so I'm very happy to share these well-researched ideas with you too. Edhe prandaj isha shumë e lumtur të ndaja me ju këto idetë të cilët janë bazuara në kërkime shkencore. Life is an adventure. Enjoy the good. Pra, jeta është një pikturë e bukur, le të shijojmë.